pati me ty ajo, re? Me rob shtëpie ty kam për degjeneru, për kokë trof, dil jashtë. Se, po qa pati me ty? Dil jashtë me bythqire, mos thuaj se si rriti me atë kur më sha mu. Ore, ule Ja. ta të fusim Grecën, po do Oj, fusim. dil jashtë e u qësiva ro, për jashtë o kiqe, për jashtë. Kamere! Për jashtë, më pill robë që mos ma cëron nervat, për jashtë është. Oj, dil jashtë o rrotkari. Si rriti me tjetër kur më sha mu me rob, ai pill robshi. Ore, ai unë nuk e prita parë që do të shante. Oj, le, që më ka sha ty, më ka sha, më ka sha para se me ardhë me mu, ishe tu më sha të ty, se ma thanë komentet. Kush re po të shante? Dhe fusim Grecën, fusim, tha ai. Çfarë lidhje ka? Para se me më fut mu ti, nuk ka qenë kepje tu më sha mu? Jo, Me vërtet? për zotin. Ma bëj Allah. Unë i thash do fusim Grecën, thash do të bëjmë ne shaka fute, tha. U zu fillim, jo, ai u zu fillimisht me Florentin, çka ka ai djali, ai Florenti. E thash fusim Grecën. Mirë, tha. Unë nuk e dija që do të fuste. Do Okej. të si bie. E. O kishe. Okej, Flore. E di si, e di si po puna sot. E di si u bë puna sot? Me rob shtëpie kishe, po ta them, po dal borxhit, për kokë të familjes, për kokë të robëve, po dal borxhit, vdekshin çat kem shtëpi. Nëse ke bën ai lloj gabimi kështu që të ka sha kebja, ke nejtë aty dhe i ke thënë, e ja kem Ata pranoj kepin prap. Ik më se të shiva fisin, thuj, çfarë pranosh ti pidh robshin më, motrë shirit. Ja shiva rob mbyll, fis shirit. Unë tha nuk kam, thash do fusim Grecën e fusim Grecën. Kaq. Ai është fis shir, më është për t'i shi mamin mund motër. Nuk më la mua të sqaroja unë, re, ma çoj prap kërkesën tani. Ore, po më shkruani shok, i ka thënë, të ka thënë kebja ty fute rob shirin. Jo, fare, i thash unë do ta fus Grecën, fute, tha. Qa të bëj Greca, tha ka hallet e veta, kështu që tha, por unë ma merr dhe mendje fare se do të shante ty ajo, re. Po ti i kiqe i qifsha mua, se di që janë tu ma marrë karin gjithmu, për fami i qifsha rob. Ai po më çon kërkesë, unë s'di ç'a të bëj. Unë po the ti nuk e pranoj. Të i qi rob, thuj. A do i fush ti qi rob? Po nuk dua, unë nuk flas unë. Oj, ashtu, thuj ore. qi rob, thuj, moj, si s'do ti, moj. Nuk Thuj flas qi rob. ashtu, ore, nuk flas ashtu, unë ti e di që unë s'flas ashtu. Oj, thuj qi rob, më çfarë flet, thuj qi rob. Po, nuk i them asnjë, as ty as njerit. Oj, mus më futi, po thuj ati pjell motrës, më. As ati, pse unë s'ka lidhje, unë si të shkoj me ty, shkoj dhe me atë. Unë nuk ma Ore, me prit- mu shkoni, po mirë, a se diti që është... Nuk ma Okej, prit- a nuk e diti, a nuk e diti që kebja është rob qim? A nuk e di? Ha, pse menohesh, do për shkollë, a di që është rob qim ajo? Jo. Unë kam respekt për të, kam shumë vite që e njoh. Oj, të kesh respekt, ta di që është rob qim? Oj, dhe unë kam respekt për kebje, po e di që është rob qim. Të lutem, qa patë, qa keni ju të dy, jeni zënë përpara se s'ka Se mundësi. më qa jeti avokatë, do t'japim llogari ty qa keni, Ore, qa tani keni. më ngri nervat Greta tani. Oj, mos fut pjell motra që më shajnë mu se kam për ty qi rob, mos fut pjell motra që më shajnë mu live, se s'kam fut në njëu që të shanë ty. O, e kam majtë prezent, jo me qa kur s'ke qenë ti këtu, se s'ka pjell motre. Kur u futni live, u shani me njëri tjetrin, bëni qa doni. Ore, a, ti erdhe, ai direkt po shante. Unë po i Ore, them qa ka sha aty nuk më rrot kaj mu, po se mos ka sha kur s'kam qenë unë aty. Jo, nuk ka shara si gjë, u sha me Florentin. Me rob shtëpia unë po dal borxhit për kokë të vllajt, mu qifshin rob mos e pafsha gjallë, mos më thuj pse dole tu më sha. Hajde fusim Grecën, bëjmë një shaka, fute Grecën. Tha kaq ish muhabeti, pastaj të futa unë ty, çova kërkesën. Okej, mor, deri kaq në rregull ti të puthsha bythën, nëse ke thënë deri Hajde ma kaq. puth bythën, hajde. Po ku ke byth ti ç'a me të puth, kockat, po fjala vjen. Po ti ma ti Greca më ngre nerva, ti më streson tani 12 natës mua nuk e di do me thënë. Kështu tha thot njëri, okej. Po lëre njerëzit tani unë jam këtu ti flet me njerëzit kota aty pa lidhje. Po se më thot njëri që është i besueshëm, më thot Isi, kam një Is Xhafa këtu lart, ai mi jep gjitha lajmet. Vetëm shkruan ai këtu, thot. Po pali U sekondë, kap edhe kjo, mua, të lutem, edhe mua për ty po më thoshin shko se Greca po i thot atyre që hajde e tallim kiçen, hajde e futim, Po futim. kiçe, ngjoj sekond, ta tallim, ta ngacmojmë, është muhabet tjetër. Me i thënë të qifsha rob, është muhabet tjetër, nuk është muhabet talli të qifsha rob. Okej, hape lojën. Hape lojën, po hume do bësh si bythqire. Po ti si do bësh? Si elefant. Hajde, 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 fjali Çuna, Bëni pak like, bëni pak like, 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 like. Shtypni gjithë like, shtypni gjithë like. Hapë Veç shtypni like, veç shtypni like, veç shtypni like, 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 like. Like, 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 like. Na kush u zverdhat qifsha rom pill. Po kari, na kush u zverdhat, na iku zëri tu ju shamë ju qifsha motrën. Na kush u zverdha me ju qift, kush ju qift ropt, s'di kush me ju thënë. Niku, ju qift Niku po gradecit ropt, ai i vogli. Hajde, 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 shpejt, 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 hajde ta kapim Grecën. Hajde. Ai, o kisha, ai është martu me në një si Niku. Kush është Niku, jo, unë jam martu me ty. Ai i vogli po gradecit, ai që është kaq. Si si ua pash i herë hajrin ju gocëve TikTokët, ju shoqeve qifsha rob, s'na nxorre i pill, na mër Greca, ku i ke këte qije, qifsha rob, mbrure vetëm një herë vari sarin. Ore, ç'pun ke ti, ç'pun ke ti që bën tilla muhabetesh, unë jam e lidhur, ç'pun ke ti? Po, jo ty, mo jo njësh, ty të kisha qi vetën, ore me më thënë një herë Greca qije këtë shoqen time. A, bë, a bë dhurat. E ja se jam xheloze, ti e di. O çuna, please like, please like, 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 like. Ah, to Greca, kur do më shosh njërë te pulat? Te pulat, pulat i ikën u shitën. Shifi vjen mirë kiqes, që dhe kanë Grecën, e kanë shok që lidhe ka. I shita pulat, unë i shiva atamën. I shiva atamën. Po, ja keni shi rob, çfarë ato 27 lule se i shkërdhyt rob, ti kapim do 27 lule, mos ja shini motrën. Po kapim 27 lule, keni thyr rekord botror, screenshot e bëj. Po kapim 27 lule. O çuna 27 lule, ec, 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 s'kena sekonda, edhe 5, ec, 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 ec. Lule, o çuna, futuni gjithë, futuni gjithë, futuni gjithë, futuni gjithë, ec, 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 ec. Bravo, ec edhe 26 duhet. Ec edhe 26 duhet. Ec, gjithë bashkë, gjithë bashkë, gjithë bashkë, gjithë bashkë, please, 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 please. Jo, nuk ka shanse, nuk ka barikare. Sa plotësove kiçe? 12! Ai, ti e thon 22. Tjerët, Tato Mondi, qa keti që komenton që çon kurora? Ke do ke qef me bënë tatuazh pa lek ti, qa halli ke që vjen komenton këtu kot kot. Ikër e drejt. Qa komenton ti, do me na bënë tatuazh? O të hëngsha shalën unë ty, o kodoshi im ti, o greca ime ti. Mm. Jo, ro. Greca do na e tregosh një herë këtu? Kari. Dollari. No, më shë direkt vlla jot foton. Ha. Wow, ma është degradur TikTok-u fare. Hare. Po i sekond me dreq, se më na mbyllet live. Hare. Ej, a thu, a thu mbyllet? Të di, ha. Beto? Ha, tregoj, ja unë. Beto që s'mbyllet? Mbyllet, ha, tregoj. Ha! E kam pak kështu si të ngrefur, po... Ha! E, ja, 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 ja.